Po. Unë do kaloj direkt te kryeministri. Okej. Me kryeministrin e pas. Direkt te kryeministri me, me atë. Sepse kryeministri e ka dërguar policinë që më ka rrethuar mua. Të arrijmë u sot në këtë moshë këtu. Që të rri të vi, të bëj roja aty se më vjen shteti, nuk është, nuk shkon. Tragjasi i herojve, i heroinave, i dëshmorëve. Këto janë fakte, nuk puna se themu, i poetëve, ky Tragjas. Ashtu, gjyshi im ka lënë, ka lënë kocka në luftën e Gjormit, gjyshi im, Sulo Haxhiu, ta dinë dhe kush nuk e di, e të tjera, e të tjera, e të tjera, e të tjera. Prandaj të arrijë kryeministri, të, të dërgojë të bëjë shtet të rrethim Tragjasin, nuk, nuk i falet. Na prapati edhe jemi, jemi zhgënjyer. S'ka ngjyra politike, ka ngjyrë ekonomike, o vëlla, më thanë mua si miu. Djemtë e Tragjasit, në pesë shtëpi, janë të gjithë në emigrim. Nesër do vinë këtu me gratë e tyre, me fëmijët e tyre ja. Po ti në qoftë se këtu do jetë, se hajde, hajde do jetë klonin këtu, klonin e kufive të kovet, se kjo është e vërteta, se puna se çfarë themu këtu, apo një ju në një. Po dhe një gjë dhe them, qofshi të nderuar nga do qini, që, që të trëmbesh nga e vërteta, të më flasësh për të vërtetën, të kesh frikë, është turpi më i madh, unë kështu e gjykoj. Edhe u përshëndes dhe u faleminderit. Faleminderit.